Si duke i Beatrix Ramosa i para operacioneve plastike. Bukuroshja shqiptare Beatrix Ramosa, ish banore e Big Brother VIP Albania. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo u bë mjaft e njohur në këtë format. Gjithashtu, shumë e pëlqyer nga i gjithë publiku. Por si duke e Beatrix Ramosa e para operacioneve plastike, ajo mund të themi që nuk dallon fare me triksën që është sot, pasi fotot flasin vetë për të.